Po, sot policia do të të rrëtë orës 19:16 minuta ka pranuar një informacion se pikërisht në lagjën ndërmjet Aslantit në rrugën e Didurham ka disa të shkuar nga arma e zjarrit. Policia sapo ka dalë në vendin e ngjarjes ka hasur në dy trupa të pajet në një shtëpi banimi këtu dhe është fillimisht është njoftuar prokurori, njoftuar njësitë e hetimit rendale si dhe forenzika, të cilët kanë dalur në vendin e ngjarjes. Bashkë me ta kemi edhe njësinë nga inspektorati i policisë Kosovës, të cilët janë duke marr pjesë në hetimin dhe zhvillimet që po ndodhin këtu. Cila është mosha e viktimës dhe kanë afërsi? Ende do të thotë informata fillestare, po kanë afërsi familjare, janë sipas informacioneve që kemi janë babë bi, njëri do të thotë është zyrtar policor. Çfarë po do të thoni? Aktualisht jemi në fazën e parë, do të thotë fillestare hetimeve nga vendi i ngjarjes. Ne jemi duke shikuar së bashku me prokurorin dhe ashtu siç e thash edhe inspektorati i policisë Kosovës dhe sigurisht ju do të merrni informacionet me kohë për zhvillimet e më të tjera. Cilat janë dyshimet e fundit? Ende nuk kemi ndonjë informacion paraprak, por është mundësi edhe të vetvrasja apo vrasja.